Shqipëria dorëzoi aplikimin zyrtar për t'u antarësuar në zonën unike të pagesave në euro, e njohur ndryshe si SEPA, një skem që harmonizon pagesat elektronike në euro ndërmjet vendeve antare. Pas aplikimit, ne do të komunikojmë ngusht me Këshillin Evropian të Pagesave për të parë nëse do të ketë kërkesa të detajuara, kërkesa teknike, por sikur se thash, paketa ligjore është plotësuar, është dorëzuar dhe ne jemi në pritje të përgjigjeve dhe detajeve për t'u plotësuar. Besoj që Shqipëria, duke qenë që jemi dhe vendi i parë që kemi plotësuar aplikimin, do të ketë sukses në këtë aplikim dhe në shumë shpejt do të bëhemi antar në SEPA. Hyrja e vendit tonë në SEPA do të ulte kostot e transfertave ndërkombëtare, duke i bërë pagesat ndërkufitare midis vendeve antare në të, po aq të thjeshta dhe të lira sa pagesat brenda vendit. Me pjesëmarrjen në SEPA, bizneset dhe qytetarët shqiptarë do të fitojnë qindra milion euro, sigurisht, nga komisionet dhe nga shpejtësia e kryerjes së transfertave. Nëpërmjet transfertave më të shpejta dhe me kosto më të lira, do të përfitojnë të gjithë agjentët turistik dhe vizitorët dhe turistët, por gjithashtu dhe investimet e huaja direkte do të përfitojnë. Banka e Shqipërisë pret që me antarësimin në SEPA të formalizohet fluksi remitancave dhe që ekonomia shqiptare të përfitojë qindra milion euro.